Abdil Franshëri në Divër. Rrugës për në Prizren, Abdil Franshëri fjeti një natë në teqen e Vleshës në Dibër. Aty u mblodhën njaft fshatar të cilët dëgjuan me vëmendje Abdilin, që foli për qëllimin e lartë të lidhjes shqiptare të Prizrenit. Pas fjalës së Abdilit, njëri nga pleqet e fshatit i u drejtua: Abdil Bey, pas fjalëve të mira që na the, të japim besën se edhe diellin sigur ta ketë në dorë sultani, prej ti nuk e duam.